Dëshiron të bësh një programues dhe të mësosh nga një ekip që vjen nga Silicon Valley? Sot ndodhim në klasat e Holberton School këtu në Tiranë për t'ju treguar se kurrikula e pasur dhe inovative që sot po zbatohet në 36 shtete të botës vjen si një mundësi unike për të rinë shqiptar që e shohin të ardhmen e tyre si programues dhe zhvilluese softueri të nivelit të lartë. Unë jam një student në Holberton, vij nga një background inxhinierie. Kam dashur që të merrem më shumë me programim dhe ta bëj më shumë pjesë e jetës time të përditshme, kështu që unë zgjodha Holberton dhe arsyeja pse Holberton përshtatet më shumë mua si njeri është metodologjia e tyre e punimit dhe e studimit. Programi intensiv me kohë të plot fillimisht do t'ju prezantoj me themelët e shkencës kompjuterike. Më pas ju do të specializoheni në një nga fushat që ju intereson. Midis si bashkëpunues dhe i bazuar në projekte e bën çdo student të gatshëm për tregun e punës pas diplomimit. Unë kam qenë drejtori shitjeve për AVM International. Zgjodha që të ndryshoj karrierë dhe vendosa të zgjedh Holberton Albania. Tashmë unë punoj te KTP Bank Albania dhe pozicioni si software engineer më ka dhënë mundësinë që të aplikoj të gjithë logjikën e programuesit që unë mora pranë kësaj shkolle. Si thua, dëshiron të aplikosh? Shko tani në linkun që gjen këtu, ndiq hapat dhe bashkohu me kurset e reja që nisin më 5 qershor.